mendoj se Rama i flet pikërisht kësaj kategorie, votuesve të pavendosur, të cilët janë ose aty afër duke marrë vendimin nëse do dalin apo jo, apo nëse e kanë ndarë mendjen që do dalin për të votuar, tashmë e kanë të qartë që do të votojnë. Dhe kjo fash votuesi zakonisht nuk shkon të votoj partinë pushtet, por shkon tek opozita. Unë fakt do të thoja, kam një mendim krejt kundërt nga sa thanë kolegët. Unë mendoj se pikërisht në këtë moment vendit nuk i duhet një pazar i tillë. Sepse kjo është pazar, nuk është një ide për të ulur gjakrat dhe për të parë drejt të ardhmes së vendit, prioriteteve, interesave, objektivave të Shqipërisë të tjera. Edhe nëse do bëjë diçka transparente, publike, një lexim i rezultatit të Absolutisht, në këtë moment unë besoj, Zoti Rama, qëllimi i tij është pikërisht, domthonë, është një lloj diversioni. Siç e tha edhe Beni, nëse do të bëjë fjalë për një ofertë të tillë të sigurt, ato oferta zhvillohen në forume, por zhvillohen edhe në bazë të një platforme, objektivash dhe prioritetesh të qartësuara. Unë besoj që në këtë moment Shqipërisë nuk i duhet kjo. Në këtë moment Shqipërisë i duhet dhe votuesve shqiptarë u duhet të ndajnë mendjen, të ndajnë shapin nga sheqeri. Kush është çfarë? Një platformë e tillë Shqipërisë i duhet në 2019-ën, kur opozita vendosi të lërë të braktisë institucionet duke ndërmarrë një hap, unë do të thoja katastrofik, jo thjesht për të, po për vendin. Dhe në gati 2 vitet që pasuan ne pam cilat ishin pasoja. Fakti që qeveria në atë periudhë refuzonte ta pranonte dhe ta pranonte edhe si krizë, pikërisht në atë moment Shqipëria kishte nevojë për një dakordsi të madhe të tillë. Nuk është e thënë të futeshin PSPD bashkë me LSI në një koalicion qeveritar, por të shtroheshin dhe të gjenin rrugëzgjidhje për të dalë nga ajo situatë. Në këtë moment ku jemi, pasi vendi ka kaluar dy kriza shumë serioze të imponuara jo nga politika, por nga kushtet natyrore, pandemia dhe tragjedia nga tërmeti. Pas një krize të zgjatur të 2019-s, pasojave të saj, pasojave që kriza 2019-s pati tek reforma zhvillimore të vendit, tek demokracia e vendit, dhe tek procesi integrimit europian, unë mendoj se në këtë pikë shqiptarët dhe Shqipëria ka më pak nevojë për një deal të tillë, se cili do çfarë do qoftë ai deal është një thjesht një pazar dhe nuk është në të mirë të Shqipërisë. Le të mbarojnë zgjedhjet, të shohim çfarë do të vendosin shqiptarët dhe mandej po, patjetër, jam dakord me atë që politika është vërtet arti i së pamundurës. Por, këj postulat ka si yll polar të tinë zgjidhjen, adresimin e problemeve, jo dilet e nevojave të disa politikanëve për të qëndruar me çdo kusht në pushtet.